shqiptimin e Unazës-Re. Siç e shohim edhe nga këto pamje të drejtë për drejta, banorët kanë vënë në flak disa goma, cilat po digjen në këto momente. Shohim një numër të konsiderueshëm të banorëve, të cilët protestojnë. Sot është dita e 11 e protestave të njëpasnjëshme të banorëve të Unazës-Re. Kërkojnë pamjet e drejtë për drejta që vijnë nga kjo protest të banorëve të Unazës-Re, të cilët banesat e të cilëve preken pra nga ky projekt. Janë mbi 300 familje që preken nga ky projekt, ku rreth 170 banesa janë pa dokumente dhe për të cilat po sot kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj deklaroi se nuk do të dëmsh përblehen. Pra të gjitha banesat që janë pa hipotekë dhe pa dokumentacionin përkatës nuk do të dëmsh përblehen, ndryshe nga banesat e tjera të legalizuara dhe që kanë dokumentet e pronësisë, të cilat do të shpronësohen në bazë të ligjit. Protesta e radhës po mbahet rreth 50 metra larg nga mbikalimi, ku shkon për tek sheshi Shqiponia, ku dy ditë më parë u hoq edhe simboli me të njëjtin emër, pra monumenti i Shqiponjës, pasi në vend të tij do të ndërtohet një mbikalim me tre nivele. Mbikalim edhe nën kalim që do t'i... Lecoj qytetarve edhe qarkullimin në këtë aks pra në hyrje të krye qytetit. Në mbështetje të kësaj proteste, edhe sot kanë shkuar deputetet e Partisë Demokratike, të cilët vazhdimisht e kanë mbështetur protestën e këtyre banorve, duke e quajtur si një protest të drejtë. Kujtojmë që po sot kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj tha se banorët, të cilët nuk kanë dokumentacionin e pronësisë, do të përfitojnë një bonus qeraje për rreth 3 vite. Janë 10 qytetarë, si që shohim edhe nga pamjet e drejtë për drejta. Po, pra që... Mos e bëjmë...